Dakord, kur gjithë Sky... Po nuk do të thë që më ka vënë të drejtë. Ka thënë që po, do të bëjmë atë që thua ti. Do flasim për Sky. Se po ti thashë të isha lëndur. Sky është një çështje kriminale, kurse këtu flasim për çështje politike. Jo, po pse edhe kjo politika kriminale është tash, se fut kot. Edhe kjo për kriminale apo flasim? Flasim për akuza të rënda. Kush janë kriminale? Ato që janë akuzë me të pandehurit të SPAK-ut. Dhe janë pretendim, po pra ata... Jo, s'është pretendim, është akuzë, është akuzë verë, korupcion i rënd, dhe vraset janë dy gjëra ndryshme, mendojmë, po ndryshme janë, po janë në gjyre. Janë vepra penale, por vrasja është një vrasje, bandat kriminale janë banda kriminale, politikanët janë politikanë. Nuk vrasin njëri, po përpisha të thoshe që jenë botën e spekulimit. Edhe njëherë... Se kupton, pra ndi po të them, thjesht dhash informacion. Edhe kur thash atëherë që do thirrë edhe atëherë në thelb ishte mund të ishte spekulim. Sot jemi duke folur për një gjë që ka ndodhur. Rrejtë, se nëna dhe ishim debati që e thret SPAK-u apo se thret SPAK-u. Dakor? Dhe që e thret Berisha, nuk ka thirrë drejtësia. Unë nisemi nga precedenti i gjykatat afërmon që vendosin çdo SPAK-u. Edhe kjo nga SPAK-u ka. Kjo është spekulim. Tani po spekulojmë, më le ta spekulojmë. Ja të përfundoj ta thot Bledi mendimin e vet. Gjëra spekulimit është pra, e para nisim nga ajo që dim. Sot gjykata ka marrë një vendim e cila si më në vend pikpyetje mënyrën si ka vepruar SPAK-u me dosjen Berisha. Dhe pa diskutim që kjo është mund të quhet një fitore e mbrojtjes Berishës dhe zoti Berisha në gjithë pretendimet që ka ngritur për një dosje e cila është hetuar keq, është hetuar politikisht dhe është një çështje e cila është e tëra politike. Pra kjo është pak po e sigurt dhe është konfirmuar me këtë vendimarrje. Sepse unë mendoj që gjykata mund të mos ta thirrte. Ashtu siç ka gjykuar SPAK-u. Që të mos ta thrasin gjatë hetimit. Nuk ishte pse ta pyeste sepse i ka parë të gjitha mënyrat si ka shkresa, dokumentat që ka prodhuar. Provat që ka quar zoti Gjokuta, se Gjokuta të njëjtat kërkesa dhe pretendime që i ka quar SPAK-u, të njëjtat i ka quar edhe gjykos. Një organ i drejtësisë së re e gjykoi që mos t'i pranonte, një organ tjetër i drejtësisë së re i gjykoi të rëndësishme dhe që duhen dëgjuar dhe duhen parë. Dhe ka edhe një gjë tjetër. Zoti Manjani thotë që kjo çështje mund të jetë një gjë boring. Boring, e mërzitshme. Po ka dhe një gjë tjetër, që nëse zoti Rama përgjigjet dhe pranon që ato firma, si më thon, janë të tij, atëherë gjykata ka dhe fuqinë tjetër që t'i kërkojë SPAK-ut të zhvillojë hetime të tjera shtesë. Për ato që nuk janë zhvilluar. Dhe mund të ketë një çështje tjetër. Jo kjo trup gjyqësore. Jo kjo trup gjyqësore. Duhet ta kishte bëjë gjyqtare sa të SPAK-ut. Po pra mund ta bëj edhe kjo, mund ta bëj. Jo, kjo nuk e bën. Mund ta gjatë, shiko ti di familje. Mund ta bëj tani pse insiston. Gjatë procesit gjykatës mund dalin faktorë të tjerë. Mund ta bëj. Mund të dalin prova të tjera. Ne dakord tani ti që ke mbiu listat atëherë, çfarë them? Po le ta mbaroj. Po e gjen spekulim dhe kam vështirë ta pranoj spekulimin. Po pranoj, kur ta mbarojnë, pastaj marrëzon. Po edhe ti ndërhin mua, e kupton? Edhe ti ndërhin mua. Tani. Po, e shikoj sa bukur. Pra, jemi shok në këtë pikë në ndërhyrjes. Po, në rregull. Aulan, jo, aulan. Jeni larg. Rrim lam sa dush. Pajtoni tani. Tani futemi ke pjesa politike. Një pjesë politike, një pjesë informacion që unë kisha ishte që kjo është dhe një tjetër vendimarrje po doni politike SPAK-ut. Pse është të tillë? Vjen si e tillë. Pse? Kërkesa mos gabojmë është bërë diku nga fillimi i marsit. Dhe në mars ne di fare mirë që ishte përplasja e madhe me SPAK-ut dhe zotit Rama i cili vendosi të mos e japi mandatin e zonjës Balluku. Dhe këtu SPAK-u e pa dhe ka besoj unë, këtë e kam pastaj në spekulim, ka parë një mundësi për t'i thyer hundët politikisht zotit Rama. Kjo i bie kështu që SPAK-u nuk ka këllë që ta thrasi Ramën për atë që duhet ta thrasi, se mund të ketë arsye të tjera, po kërkon ta fuzi nga dera. Po kërkon ta fuzi nga dera GKK-s. Tani pyeti, edhe nëpërmjet Berishës. Temën e emisionit si kishte fillim fare? Si e kisha në fillim fare? A the që apo luan politikisht SPAK-u? Unë po i përgjigjem asaj që ke thonë ti, po, edhe politikisht po luan, po. Edhe politikisht. E kisha po, në monologun tim thua, po patjetër. Që kjo është kundërpërgjigja e SPAK-ut, hakmarrje po doni për mënyrën dhe dhunën me të cilën zoti Rama u imponua SPAK-ut në rastin e zonjës Balluku. Po pse SPAK-u? Ai ka marrë vendimin GKK-ja. Afërmendsh. Afërmendsh GKK-ja pranon atë që do SPAK-u, thot Bledi. Pra kjo është linja logjike e Bledit. Që